Flasim për 6 milion e në partë të këti viti, kemi dikun mbi 1.5 milion otarë dhe kemi një rritje mbi 15% në numër të otarëve për 6 muaj, nëse e krason me periudën e njëjtë të vitet e kaluar. Ndërka sa i përket muajt korek, diri në këtë datë kemi pasur një numër të udhëtarëve dikur rreth mbi 302.000 udhëtarë, të cilët i kemi procesuar vetëm diri më sot në muajin korek. Vitin e kaluar kemi arritur pothuajse shifrën 3 milionë udhëtarë, ndërka që këtë vit presim që ta te kalojmë edhe këtë shifrë.